Hina, khadha lahum al-qari. Në Katar u zhvillua ceremonia e varrimit të shefit të Hamasit Ismail Haniye, i cili u vrar në Iran të mërkurën. Faljet për Haniye u bën në xhamin Imam Muhammed bin Abdul Wahab, më e madhja në Katar, përpara sa i të varroset në një varrez në Lusail, në një qytet në veri të Dohas. Figurat të shquara televizjes Hamas, duke përfshirë paraardhësin e tij Khaled Meshal, qëndrua në pistën e asfaltit në aeroportin e Dohas, ndërsa avioni që mbante arkivolin e Haniye zbërkoi nga Irani të njëjtën pasdite. Haniye u vra gjatë një vizite në kryeqytetin e Iranit. Teherani dhe alatët e tij kanë fajsuar Izraelin, megjithëse Izraeli nuk ka marrë përgjegjësim për vdekjen e tij. Hamasi tha se udhëhecit arab dhe islamik dhe ata të përfshirë me fraksionet e tjera palestineze, po marrin pjesë në ceremoni. Turqia dhe Pakistani shpallën një ditëzie të premten për nder të Haniye, ndërsa Hamasi ka bërë thirrje për mërshime pas lutjeve të së premtes, për të protestuar kundër vrasjes së Haniye. Në një ceremoni të veçantë funerali për Haniye që u zhvillua në Teheran të njëjtën, udhëheqësi suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, drejtoi lutjet, pasi më parë u zotua se Izraeli do të vuante një dënim të ashpër për vrasjen.